Këtë të hënë zhvillua Komisioni për të Drejtat e Njerëzit dhe Mjetet e Informimit Publik për raportin vjetor të Autoritetit të Mediave Audiovizive AMA për vitin 2025. Kryetarja e AMA-s Armela Krasniqi gjatë fjalës së saj u shpreh se gjatë vitit 2025 autoriteti ka ushtruar funksionet e tij si një institucion rregullator i pavarur, duke iu nënshtruar ligjit dhe autoritetit publik ku rezultatet janë të matshme. Ajo u shpreh se në 5 vitet e fundit janë marrë mbi 550 vendime. Treguesi i pavarësisë sipas saj është se asnjë nga vendimet nuk është denoncuar. Në një kohë kur besimi i qytetarëve ndaj institucioneve sfidohet çdo ditë, pavarësia në fakt nuk mund të jetë një nocion i shkruar vetëm në ligj. Ajo duhet të provohet. Duhet të provohet me vendime, me transparencë, me kuraj për të vepruar dhe me aftësinë për të rezistuar çdo presioni. AMA ka zgjedhur pikërisht këtë rrugë. Gjatë vitit 2025, por edhe 5 vitet e fundit, autoriteti ka ushtruar funksionet e tij si një institucion rregullator i pavarur, duke iu nënshtruar ligjit dhe interesit publik. Kjo është arsyeja pse sot nuk mund të flasim më për pretendime, por për rezultate të cilat janë të matshme. Në 5 vitet e fundit, ju thash, janë mbi 550 vendime. Pas se cilit për tyre, sigurisht ka pasur analiza, shqyrtime, debate, përgjegjësi dhe mbi gjitha një përkushtim të palëkundur për të zbatuar ligjin në mënyrë të barabartë për gjithë. Mbi 67% e këtyre vendimeve janë miratuar unanimisht. Ky nuk është një tregues procedural, është dëshmi e një kulture institucionale ku argumenti mbizotron mbi interesin, ku ligji prevalon mbi presionin. Por treguesi më i fortë i pavarësisë është një tjetër. Mes qindra vendimeve të marra ndër vite, asnjë, kur ju them asnjë nuk është denoncuar apo konsideruar nga industria, shoqëria civile apo aktorët politik si produkt i ndërhyrjes politike apo të korporatave. Mëtej, Krasniqi u shpreh se AMA është përpjekur të mbrojtë të drejtën e qytetarëve dhe interesit publik dhe kur nuk është e lehtë.